Allahu mund me ta marrë shpirtin në çdo moment. Allahu mund me të vdekë në çdo moment. Dhe ti nuk ban me lut me këtë afat. Nëse Allahu na ka kriju këtë dunjë vëzë për me adhuru Zotin xhelel xhelalu. Kërejt arsye që ka i nxjerrë njerëzit se Allahu na ka pru këtu me punu, me gjallnu, pallavre. Wallahi pallavre. Ata nuk e njohin hakikatin e madhështisë Allahu te bareke ve teala. Na kena ardhur këtu me adhuru Zotin xhelel xhelalu për asgjë tjetër. Kërejt ta gjërat që na i bajnë në këtë dunjë janë pjesë të jetës, por nuk janë qëllimi i jetës. Nuk janë ndërtimet, nuk janë gjelbrimet, nuk janë as një sen për izbavitjet që i kena në jetën e sajbot. Ndaj Allahu këtë dunjën e ka qujtë laibun wa lahun. Kjo këtë loja juve. Loj, para më zërë, këtu him politika, ekonomi, luftra, armë, këtë, Allah dhëtë laib. Këtë lujtë. Dhe ata të mëdoj që ka janë kryemoj e dinë që këtë loja. Këtë loja. Hakikati jo zërë që ka arë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Hakikati është se na kena me dek dhe kena murin gjallë. Dhe vëzër, ai që ka jeton me këto ndjenja nuk mundet me lujtë me jetën e vetë. Ai që ka jeton me këto ndjenja vëzër nuk mundet me ik namazit.